Dhuna e vazhdueshme në Sudan mund të zhysë të gjithë rajonin Afrikës Lindore në një krizë humanitare, ka paralajmëruar programi botror i ushqimit i OKB-s. Një tretë e popullsisë së vendit ishte uritur dhe para se të shpërthenin luftimet, tani ka mungesë të gjithçkaje dhe çmimet e ushqimeve po rriten në qiell, tha Martin Flick, një drejtori i organizatës. Rritje të ngjashme çmimesh po ndodhin edhe në shtetet fqinje si Sudani i Jugut. Në Sudanin e Jugut, i cili po përballet me përmbytje në disa zona dhe thatësira në të tjera për shkak të krizës klimatike, çmimet e ushqimeve janë rritur me 28% në një kohë shumë të shkurtër, tha Flick. Ndërkohë Ministria e Shëndetësisë së Sudanit ka njoftuar se numri i viktimave nga konflikti i ka kaluar 530, ndërsa 4190 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Përleshje të reja shpërthyen të shtunën midis ushtrisë sudaneze dhe luftëtarëve të RSF-s, pavarësisht një armpushimi traditor. Në një deklaratë, RSF pretendoi se kishte rrëzuar një avion luftarak në Omdurman, por ushtria sudaneze nuk e ka komentuar pretendimin. Mijëra njerëz, përfshirë të huaj, janë larguar nga Sudani që nga shpërthimi i dhunës më 15 prill. Një mosmarrveshje u shfaq muajt e fundit midis ushtrisë dhe paraushtarakëve mbi reformën e sigurisë ushtarake, e cila parashikonte pjesëmarrjen e plotë të RSF-s në ushtri, një nga çështjet kryesore në negociatat e palëve ndërkombëtare dhe rajonale për një kalim në sundim civil dhe demokratik në Sudan.